Betejë për grurin dhe ushqimet ka nisur. E gjithë pesha e fajit për prishjen e zinxhirit global të furnizimeve po bie mbi Rusin për shkak të luftës së saj të nisur në Ukrainë. Debatet me tone të ashpra dhe akuzat të forta në mbledhjen e Këshillit të Sigurimit në Kombet e Bashkuara bën që ambasadori rus Vasili Nebenzia të lërë sallën. Presidenti i Këshillit Europian Charles Michel tha se Moska po i përdor furnizimet ushqimore si raket të fshehtë kundër botës së zhvilluar, duke detyruar njerëzit të futen në varfëri. Zyrtari i Brukselit shtoi se Rusia është përgjegjëse vetme për këtë krizë dhe rritje të çmimeve në mbar botën, duke saktësuar se ka parë vetëm me sytë e tij miliona tonë mallra të bllokuara në portin e Odesës. Janë tanket, bombat dhe minat e Rusisë që po ndalojnë Ukrainën në të mbjella dhe të korra. Kremlini po shënjestron magazinat e grurit dhe po vjedh grur në Ukrainë, ndërsa fajin po uahet të tjerëve. Këta janë buracak. Michel nënvizoi se akuzat e Rusisë se këtë krizë e ka krijuar dhe nxitur perëndimi janë propagandë, pasi Bashkimi Evropian nuk ka vendosur sanksione në sektorin bujqësor. Ambasadori rus u përgjigj më vonë duke thënë se zyrtari evropian po shpërndan gënjeshtra. Ndërkohë, lidhur me krizën ushqimore, ka folur dhe sekretari amerikan i shtetit Anthony Blinken gjatë një eventi me filantrop. Krye diplomati i Shteteve të Bashkuara tha se ka marrë raportime të besueshme se Rusia po grabit eksportet e drithit të Ukrainës për të shitur për të nxjerrë fitime. Blinken shtoi se kjo është një tjetër tentativë e Moskës për të goditur ekonominë e Kievit dhe përkeqësuar krizën ushqimore globale.